Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Atak, mirë se erdhët se çdo pasdite vetëm nëpërmjet një telefonate për të bërë fitues. Për të bërë fitues të lojës së destinacionit apo edhe të 100 hojzave. Do të nisim me lojën e destinacionit. Vlera fillestare është ajo prej 2500 euro, ku P kemi karakterin e parë. P është gërma për një fshat të qarkut të Korçës. Bashkia Korç ose përfshihet Bashkia Korç, Bashkia Pogradec, Bashkia Tevoll, Bashkia Pustec dhe Bashkia Kolonj. Këto janë 5 bashkitë përkatëse që lidhen me lojën e destinacionit, më saktë me qarkun e Korçës në lojën tonë për ditën e sotme. 2500 euro për të fituar nga ju vetëm nëpërmjet një telefonate dhe gjithashtu edhe një prej 100 hojzave. Janë 100 hojza të 100 me çmime. Njëra prej tyre ju bën fitues të vlerës madhe, asaj prej 1000 euro, por që e kemi parë që kjo vlerë merr bonuset e saj dhe sigurisht edhe dyfishon veten deri në 2000 euro vlerën maksimale, është fituar më parë, është fituar 2020 euro, apo mes tyre kemi edhe vlerën prej 500 euro, 200 euro, 100 euro, të gjitha mes 100 hojzave. Mes hojzave tona, pra mes panelit të lojës së Atak, ku kemi 100% mundësi për të qenë fitues, kemi të vendosur gjithashtu edhe celularin smartphone. Celulari smartphone është një model X60L i mundsuar nga Skylife Electronics, që është i vetmi distributor i autorizuar në Shqipëri i Dodge Mobile. Si ku kam edhe pas meje imazhet, celulari është në dy ngjyra, gold dhe black, pra e art dhe e zez, por gjithashtu ka shumë opsione, si çdo celular smartphone i kohës, por me një çmim fantastik dhe sigurisht kualiteti dhe cilësia absolute, sepse janë produktet origjinale dhe produktet e mundsuara nga i vetmi distributor i Dodge Mobile këtu i autorizuar, që është Skylife Electronics me filialin e tij në rrugën Myslimshyri këtu në Tiranë. Ndërkohë që të mos harrojmë edhe lojën e makinës. Makina luhet 24 orë në 7 ditë javës, janë 7 ditë në dispozicionin tuaj për të dhënë ofertën, pra nga 1 deri në 15000 euro. Kjo është një lojë shumë e rëndësishme, sepse makina është Suzuki Baleno si model, vlera e saj i kalon 15000 euro, por që ju mund të bëheni fitues vetëm nëpërmjet një SMS-je, ose edhe shumë SMS. Sa SMS të dëshironi, aq shumë dërgoni dhe bëhuni fitues, kështu duke propozuar një shifër nga 1 deri në 15000 euro. Këto janë shifrat të cilat janë dispozicion për dërguar, duhet të jenë numra të plot, pra vlera për 1 euro, por për të bërë fitues duhet ta propozoni ju ofertën me çmimin më të ulët dhe të jeni i vetëm. Pra askush tjetër të mos e ketë propozuar këtë çmim. Jo, loja e makinës luhet në numrin 51200. 51200 eri përsëris është shumë e rëndësishme, sepse loja e makinës luhet vetëm nëpërmjet një SMS-je në numrin që ne kemi afishuar në pjesën e poshtme të lojës së makinës, të imazhit të makinës, që është modeli Suzuki Baleno. Shumë shpejt do të vijë edhe oferta e ditës për një makinë të re apo edhe për një celular smartphone akoma edhe më të mirë, gjithmonë të mundsuar nga Artinel makina, që përsëri mund të jetë modeli Suzuki apo edhe modele të tjera, marka të tjera të njohura që i sjell Artinel këtu në Shqipëri, apo edhe celulari smartphone i mundsuar përsëri nga Skylife Electronics, por do të jetë ndoshta edhe me një çmim akoma edhe më të madh dhe më fantastik. Për të gjetur çmimin e tij janë vetëm 3 shifra. Një ose dy do t'i japim neve, më pas të tretën duhet ta gjeni ju vetëm nëpërmjet një telefonate. Do të kemi shumë lojra, do ta zgjerojmë gamën e lojrave tona që do të kemi këtu në studio, por gjithashtu edhe të çmimeve. Nuk do të mbetemi vetëm me këto çmime që kemi. Do të kemi shumë të tjera, shumë bashkëpunëtor të cilët i kemi pjesë të emisionit dhe duam t'i falenderojmë për çdo sekondë, për çdo minutë që ata qëndrojnë pranë nesh dhe bëjnë të mundur çmimet fantastike. Një prej tyre është edhe Matias Travel me webin e tij që ka disa prej destinacioneve ku shfaqen, por sigurisht çdo informacion tjetër për sa i përket udhëtimeve turistike. Austri, Bosnjë-Hercegovinë, Hungari, Kroaci, Republika Çeke, Franca, Greqia, Gjermania, Hungaria, gjithashtu Mali i Zi, Italia, Kosova, Republika e Serbisë, e më pas edhe Maqedonia, Slovenia, Spanja dhe Turqia. Këto janë disa prej shteteve, por sigurisht edhe me turet përkatëse, sepse çdo shtet ka më shumë se sa një tur. Janë ture të organizuara, paketa të mirë menduara deri në detaje dhe të mundsuara nga një prej kompanive më të mira turistike, dhe ky është Matias Travel, për të cilin e falenderojmë që është pjesë e emisionit tonë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. 34 me hojzat. Menjëherë i shpejt zotria, telefonata e parë shpresojmë të bëheni fitues. Atëherë në hojzën me numrin 34 e kemi këtu. Atëherë hojza me numrin 34 ka pasur të vendosur vlerën prej 5 euro.
5 euro në hojzën me numrin 34. Është 5 euro që i parë që është fituar për ditën e sotme, por mund të fitoni çmime akoma edhe më të mëdha. Ja ku e kemi të vendosur këtu pranë meje, celulari smartphone i modelit X60L që mundsohet nga Skylife Electronics, që është i vetmi distributor i Dodge Mobiles këtu në Tiranë. Mund ta zhbllokoni ose mund ta hapni, siç i themin ne ndryshe, vetëm nëpërmjet gjurmës së gishtave tuaja, duke e bërë akoma edhe më të sigurt si çdo material që ndodhet brenda në këtë celular smartphone, apo edhe gjithashtu të gjitha pajisjet ose opsionet e tjera që shfaq ky celular smartphone. Dodge Mobiles janë marka, por sigurisht të mundsuara nga Skylife Electronics, që është i vetmi dyqan i autorizuar ose i vetmi distributor i autorizuar i Dodge Mobiles këtu në Tiranë, edhe me çmime fantastike. Një celular smartphone ashtu siç ju nevojitet, por edhe shumë të tjerë me çmime akoma dhe më interesante, por që ju i merrni vetëm nëpërmjet një telefonate këtu në lojën tonë. Celularin smartphone ja ku e kemi. Mund të fitohet nga ju fare thjesht, është fituar dje dhe është përzgjedhur në një prej hojzave, nuk e mbaj, duhet të ketë qenë numri 5. Po ka qenë numri 5 ditën e dieshme, sot se cili është, atë nuk e dim. Do ta zbuloni ju duke përzgjedhur njërin prej hojzave dhe duke u bërë fitues. Gjithashtu duke mos harruar edhe bashkëpunëtorët e tjerë, kemi Style dhe Class. Style dhe Class është dyqani që kujdeset për veshjen time, butiku i vendosur në katin e dytë të qendrës Kristal, me veshjet më fantastike, çmimet më konkurruese dhe sigurisht modelet më in ose modelet më të momentit që janë të vendosura në Style dhe Class. Kuptohet, kualiteti, cilësia janë të padiskutueshme në Style dhe Class. Alo, përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Me hojza duhet të bëj. Me hojza, cilën prej tyre? 65. 65, 65. Po. Atëherë, le ta zbulojmë së bashku. Hojza me numrin 65 është këtu e vendosur pranë meje. Le ta shohim. Atëherë, hojza me numrin 65 ka pasur vlerën prej 1 euro pas saj. 1 euro është çmimi që ju keni fituar, por sigurisht mund të fitohen çmime akoma edhe më të mëdha. Kjo është një lojë që rregullat ne i kemi zbuluar që në fillim të momentit të 100 hojzave tona. 1 euro e kemi të vendosur në hojzën në numrin 65 dhe sapo zbulua. Keni mundësi të fitoni 100 euro, 200 euro, 500 euro apo edhe 1500 euro, sepse Atak do të bëhet vlerë maksimale 1500 euro dhe 500 euro të tjera bonus për këtë lojë që bazohet tek njohurit dhe aftësitë tuaja. Aftësitë sepse duhet të orientoheni, duhet të përdorni intuitën, logjikën edhe sigurisht vëmendjen dhe përqendrimin për të bërë fitues. Këto janë cilësitë të gjithë fitimtarëve dhe ju jeni një prej fitimtarëve të Atak, ndaj fitoni dhe fitoni çmime akoma edhe më të mëdha. 1 dhe 5 euro janë vlerat e shumta. Janë vlerat rimbursuese të telefonatave tuaja, por hojzat e tjera kanë edhe vlera akoma edhe më të mëdha. 10 euro, 20 euro, vlera prej 200 euro, 100 euro, 500 euro, apo edhe çmimi më i madh ai prej 1500 euro, ose dhe udhëtime turistike të Matias Travel, që janë udhëtime turistike në çift. Gjithashtu kemi edhe lojën e destinacionit. P është karakteri i parë për një fshat në qarkun e Korçës, ku vlera është 2500 euro. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë se erdhët. Përzini një prej lojrave. Me hojzat. Me hojzat, cilën prej tyre? 57. 57, 57. A, 87. Të shohim? 5. 5. 57 është këtu. Le ta shohim. Atëre hojza me numrin 57 ju bën fituese të vlerës prej 1 euro. 1 euro në hojzën me numrin 57. Nuk e di se çfarë ka qenë vendosur pas hojzës me numrin 87. Shpresoj të ritelefononi përsëri dhe nuk e di të përgjini 87-ën ose të ndonjë hojzë tjetër për të bërë fitues të këtyre çmimeve. 100 hojza, 100% mundësi për të bërë fitues. Janë të 100 me çmime, të 100 konkrete, të 100 vendosura në studion ton, janë fizike, nuk ndryshojnë për rreth 60 minuta. Janë përpara kamerave. Nuk kemi asnjë pikë dyshimi sepse ja ku kemi vendosur panelin e 100 hojzave dhe
gjithashtu edhe një prej destinacioneve, një prej fshatrave të qarkut të Korçës, ku është karakteri i parë dhe vlera është 2500 euro, por që nuk do të qëndrojë të tillë. Do ta bëjmë 3000 euro lojën e destinacionit. Për P karakterin e parë, jepni alternativën tuaj dhe bëhuni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Propozoni alternativën e saktë. Qarku i Korçës, P karakteri i parë. Jepni alternativën dhe të shohim nëse do të bëheni fitues të vlerës prej 3000 euro në destinacion. 3000 euro, çmimi i destinacionit që ne i kemi të vendosur edhe këtu në tabelën tonë orientuese në studio, që nuk ndryshon për rreth 60 minuta. Ndërkohë që kemi edhe lojën e makinës. Makina luhet në numrin 51200, vetëm nëpërmjet një SMS-je, ku do dërgoni ofertën tuaj nga 1 deri në 15000 euro. Pra, këto janë shifrat në dispozicion, duhet jetë një numër i plotë dhe të dërgoni shifrën që ju e mendoni se është shifra e saktë. Ajo që do të jetë çmimi më i ulët i propozuar dhe do të propozohet vetëm nga ju, nga askush tjetër. Pra, ndër ofertat ose ndër çmimet e propozuara që do të jenë teket propozuar vetëm nga një person, i juaj duhet të ketë çmimin më të ulët. Kështu do të bëheni automatikisht fitues të lojës së makinës në numrin që e kemi të vendosur 51200 dhe mos e harroni këtë numër dhe dërgoni SMS-t tuaja duke mos harruar të diçka tjetër. Abonentët Vodafone, T-Mobile dhe Upcom. Këto janë 3 abonentët të cilët ju bëjnë pjesë të lojës sonë, do t'ju bëjnë fitues të lojës së makinës, të destinacionit apo 100 hojzave. Në fakt janë të vetmit bashkëpunëtor për sa i përket telefonatave apo edhe SMS-ve në studion tonë, në studion e Atak, që do të ketë akoma edhe më shumë çmime. Një makinë tjetër është duke u pritur për të ardhur dhe për të fituar dhe për të luajtur vetëm nëpërmjet telefonatave 6 ditë në javë, nga e hëna në të shtunë, 60 minuta transmetim ditët e javës dhe ndërkohë e shtuna me një transmetim akoma edhe më të zgjatur 25 minuta më shumë në orën 16:35. Ne do të jemi së bashku me të ftuar në studio dhe me shumë çmime sigurisht. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Përzgjidhni një prej Alo? Po, përzgjidhni një prej lojrave, destinacion, 100 hojza apo edhe makina? Atak. Me Atak. Atak, po. Përzgjidhni cilën prej hojza? Numrin 41. 41, shile të shohem. Hojza me numrin 41 është e vendosur këtu pranë meje. Atëherë, në hojzën me numrin 41 është e vendosur vlera prej 2 euro. 2 euro në hojzën me numrin 41. Ritelefononi përsëri dhe fitoni çmime akoma edhe më të mëdha. Mos u merrni vetëm me 2, 5 euro apo 1 euro. Ka çmime akoma edhe më të mëdha. Celulari smartphone gjithashtu është mes këtyre hojzave të cilat ne i kemi në dispozicion, por sot është diçka tjetër. Pra, celulari smartphone është modeli X60L, i mundësuar nga Skylife Electronics, që është i vetmi distributor i autorizuar i Dogji Mobiles këtu në Shqipëri. Ekrani është 5.5 inch HD, mund të zhbllokohet nëpërmjet gjurmëve të gishtave tuaja për të arritur akoma edhe më shumë sigurin. Është shumë i lehtë, shumë i thjesht, i përdorshëm dhe shumë i kuptueshëm për të gjitha moshat, por gjithashtu edhe ngjyrën mund ta përzgjidhni ju, e art ose e zezë, është në dorën tuaj. Pra, Skylife Electronics nuk sjell vetëm X60L, por edhe shumë modele të tjera, të cilat do të gjeni në showroomin e tyre në rrugën Mysym Shyri këtu në Tiranë. Ndërkohë, për celularin smartphone duhet t'i japim një tjetër informacion. Pra, ku është i vendosur celulari? Fillon nga hojza 1 dhe mbaron në hojzën me numrin 50. Pra, nga 1 tek 50-a. 50 hojzat e pastë. 1 deri në 50 që janë 50 hojzat e para. Sigurisht, gjatë minutave në vazhdim, shpresoj të jemi shumë shpejt, do t'japim një bonus akoma edhe më të madh. Atëherë, jo, më thon diçka tjetër. Nuk do ta bëjmë me 50 hojzat e para, deri në 35 hojzat e para. Pra, 35 hojzat e para kemi të vendosur celularin smartphone. Jepni alternativën tuaj, përzgjidhni njërin prej tyre dhe bëhuni fitues të një celulari vetëm nëpërmjet një telefonate. Numrin e kemi të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit, por që sigurisht nuk ka nevojë as për prefiks shtesë, as për numër shtesë, as për karakter shtesë. Ashtu siç është i afishuar në ekran, ashtu formojeni edhe ju në celularin tuaj, që duhet pasur kujdes. Duhet jetë Vodafone, T-Mobile ose Upcom dhe më pas telefononi për të bërë fitues të këtyre çmimeve. Gjithashtu nuk doja të harroja edhe diçka tjetër. Transmetimi në live stream që bëhet në faqen e Facebookut të shqiptarja.com, kemi shikueshmëri të madhe, sigurisht edhe reagimet janë shumë dhaja dhe për këtë i falenderojmë të gjithë, por transmetimi, nëse nuk jeni përpara ekranit të televizorit, e keni edhe në faqen e Facebookut të shqiptarja.com, sigurisht me një smartphone. Mirë do të ishte i Dogji Mobiles. Alo, përshëndetje.
Mbrëma zonjës Majdan. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, na kishit munguar. Më thoni njërin prej lojrave. Gëzuar ju dhe gjithë qytetarët sa 8 marsin. Faleminderit. Të shohim nëse do të bëheni fitues për festa. Po shkoj te 87, Oto 7, me që se ka lidhje me festën e sotme. 87. Të shohim, le ta zbulojmë së bashku. Atëhere, Hojza me numrin 87 ka pasaj të vendosur vlerën prej 1 euro. Më vjen shumë keq, 87. Në fakt, numërimin e keni marrë pak mbrap, se keni nisur 8 marsi, më pas 7 marsi. Nuk e dim ku janë të vendosur atë çmimet e mëdhaja, vlera për 100 euro, 200 euro, 500 euro, apo edhe çmimi akoma dhe më i madh, ai për 1500 euro, që është vlera maksimale. Atëherë, më thonë që kemi një bonus, do të kemi një bonus për lojën e 100 hojzave tona? Atëherë, nga 1500 euro do të çojmë në 1800 euro, edhe 300 euro bonus të tjera në lojën e 100 hojzave tona, dhe do të bëheni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Përzgjidhni njërin prej tyre. Në 35 hojzat e para kemi të vendosur celularin smartphone dhe gjithashtu kemi dhe lojën e destinacionit, sepse autorët më thonë të lutem shpjegoje. Me njëherë, destinacioni nga vlera prej 3.000 euro do të shkojë në 3.500 euro, edhe 500 euro të tjera bonus për ju, për të bërë fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Numri nuk ka nevojë t'ju a them, e keni të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit, ashtu siç edhe paraqitjen grafike të lojrave tona, destinacionin dhe 100 hojzat. Hojza me vlerën maksimale ka shkuar tashmë në 1.800 euro dhe gjithashtu destinacioni në vlerën prej 3.500 euro. Telefononi, bëhuni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate dhe ejani në studio për të tërhequr çmimet maksimale, ashtu siç është tërhequr vlera prej 3.000 euro, vlera prej 2.020 euro në lojën tonë dhe janë bërë fitues vetëm nëpërmjet telefonatës së tyre, por sigurisht ne nuk e dim se cili do të jetë fituesi i makinës Suzuki Baleno, që dërgohet SMS në numrin 51200 për të bërë fitues. Kjo makinë mundsohet nga Artinel këtu në studion tonë, një bashkëpunim me Atak Show, por gjithashtu kemi edhe udhëtime turistike të Matias. Janë udhëtime turistike në çift në një prej destinacioneve më të bukura të mundsuar nga kjo kompani fantastike për sa i përket paketave turistike dhe që ne kemi fatin të bashkëpunojmë me të dhe sigurisht t'ju dhurojmë ju sa më shumë paketa turistike të mundemi. Janë vendosura mes 100 hojzave tona, le të fitohen, por gjithashtu edhe ditën e shtunë, kur të kemi një të ftuar në studio, do të kemi edhe fitues të çmimeve, sepse në 11 hojzat e para kemi të vendosur celularin smartphone, gjithashtu kemi kutit me njërin prej tyre, janë 3 kuti dhe njëra prej tyre përmban logon e Matias Travel, që u bën automatikisht fitues të një udhëtimi turistik në çift, apo edhe në hojzat e tjera, apo edhe lojrat e tjera që lidhen me qarqet, me destinacionin, 400 euro për gazeta quiz e shumë çmime të tjera. Alo, përshëndetje. Me Atak ju lutem. Me Atak, po, përzgjidh njërin prej numrave. Numrin 8. Teta, Oto. Atëherë, Teta, të shohim se çfarë fshihet pas hojzës me numrin 8. Do ta zbulojmë. Vlera prej 5 euro fshihet në hojzën me numrin 8. Teta kishte vlerën prej 5 euro. E përzgjedhur nga zonja në këto momente, shpresojmë të fitohen akoma edhe më shumë çmime, akoma edhe më shumë vlera të mëdha, sepse mes tyre janë të vendosura 100 euro, 200 euro, 500 euro dhe 1800 euro, por sigurisht udhëtime turistike të Matias Travel në çift në destinacionet më të bukura dhe celulari smartphone i vendosur mes 35 hojzave të para. Pra, nga 1 tek 35-a është i vendosur celulari smartphone. Ky është orientimi vetëm që mund t'ju japim dhe të vërtetojmë që nuk kemi loj fati, por loj që bazohet tek njohuritë dhe aftësitë tuaja. Telefonata, alo, përshëndetje. Alo. Mirë se erdhët, përzgjidhni një prej lojrave. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, përzgjidh destinacion apo hojza? Gëzuar 7 dhe 8 marsin. Gëzuar edhe për ju zotri, më thoni, cilën prej tyre përzgjidhni? Numrin 78. 78-a, 7 Oto. 7-8. Po. E kemi të vendosur këtu. U duk sikur dashun pak indicje, po jo.
Lira që keni fituar është ajo prej 1 euro në hojzën me numrin 78. Ndoshta do dukej shumë e thjesht kjo që lidhet me festat 7 dhe 8 marsin. Mendoni diçka akoma edhe diçka më komplekse, diçka që lidhet me lojën e 100 hojzave dhe që sigurisht ju bën fitues të vlerës së madhe, asaj prej 2000 euro të vendosur në 100 hojzat tona. 8, 34, 21, 57, 65, 78, 87 janë përzgjedhur, ka pasur çmime të ndryshme, por sigurisht celulari smartphone ende nuk është zbuluar. Dje është fituar një celular i ka qenë i vendosur në hojzën me numrin 5, por sot është i vendosur mes 35 hojzave të para. Pra, nga 1 tek 35 për të bërë fitues të celulari smartphone i mundsuar nga Sky Life Electronics, që është i vetmi distributor i autorizuar i Doggy Mobiles këtu në Tiranë. Janë celular smartphone apo pajisje elektronike të një kualiteti shumë të lartë dhe sigurisht me çmime mjaft arsyeshme, pa ato fryrjet e zakonshme që ndodhin me markat shumë të njohura. Doggy Mobiles nuk e ka diçka të tillë dhe akoma edhe më shumë Sky Life Electronics. Alo, përshëndetje. Reskalove. Përshëndetje, si kaluat ju? Më përzgjidhni njërin prej lojrave. Një hojza. Me hojza, cilën prej tyre? Po 29. 29, le të shohim. Hojza me numrin 29. 35 të parat kanë celularin smartphone. Të shohim nëse në 29 është i vendosur. Vlera që keni fituar është ajo prej 5 euro në hojzën me numrin 29. 5 euro të tjera u fituan vetëm nëpërmjet një telefonate në hojzën me numrin 29, por ndërkohë le të kemi një paraqitje akoma edhe më të qartë. Nga 1 tek 35, pra këtu në 5 rreshtat e parë, po, në 5 rreshtat e parë të 100 hojzave tona mund të bëheni fitues. Deri te kjo hojzë mbyllet mundësia për të pasur një celular smartphone për ta bërë tuajin vetëm nëpërmjet një telefonate. Ndërkohë, duke mos harruar destinacionin, nga 3500 euro do ta bëjmë 4000 euro. 4000 euro për një fshat të qarkut të Korçës. E përsëris, fshat i qarkut të Korçës, sepse është shumë e rëndësishme të dihet lokacioni. Bashkia Korç, Bashkia Pustec, Bashkia Pogradec, gjithashtu edhe Bashkia Kolonjë dhe Bashkia Devoll. Janë të gjitha të vendosura këtu në tabelën tonë të orientuese, tabela e destinacionit për të bërë fitues të vlerës prej 4000 euro. 4000 euro vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që ne e kemi afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit dhe 60 minuta transmetimi me një transparencë maksimale. Ju e shihni vetë, janë lojra konkrete, lojra fizike, lojra që nuk ndryshojnë për rreth 60 minutave. Nëse doni të gjeni vetë arsye të tjera, sigurisht kjo është në dorën e gjithë secilit prej jush, por nëse doni të bëheni pjesë e studios son, ju mirëpresin të shihni vetë transparencën, të përjetoni emocionet veçanta, të argëtoheni, të testoni njohurit dhe aftësitë tuaja, që është diçka krejt normale tek gjithë ne, por gjithashtu edhe për të fituar çmime. Janë fituar vlera të tjera më parë në 100 hojzat tona, në lojën e destinacionit apo edhe në lojën e makinës. Shpresojmë të kemi një fitues sa më shpejt për destinacionin me vlerën prej 4000 euro, vlerën prej 2000 euro të një prej 100 hojzave, një udhtim turistik Matias, ose dhe celularin smartphone të vendosur mes 35 hojzave të para. Telefonata në këto momente. Alo, përshëndetje. Numrin 18. 18, një oto. Po. Të shohim. Numri 18. Shpresojmë të kemi një fitues për numrin 18, celularin smartphone ose dhe vlerat të tjera të maksimale. Dje kishim virusin me 1 euro. E sot s'mund ta quajnë të tillë, por ka shumë 5 euro. 5 euro u fituan përsëri në hojzën me numrin 18, e përzgjedhur nga zotëria në këto momente në njërin prej hojzave tona. 5 euro të tjera, le të bëhemi fitues të lojës së 100 hojzave tona për të fituar 2000 euro apo 500 euro, 200 euro, 100 euro dhe gjithashtu le të bëhemi fitues edhe të destinacionit. Le të zbulojmë karakterin e dytë për një fshat të Korçës, pra të qarkut Korç, Bashkia Korç, Pustec, Pogradec, Kolonjë dhe Devoll, dhe të fitoni 4000 euro, por me ndihmën e karakterit të dytë të cilën autorët e programit kanë vendosur ta shfaqin në këto momente. Atëherë, po.
Po për 4.000 euro, një fshat i qarkut të Korçës, e përsëris, fshat i qarkut të Korçës, Bashkia Korç, Bashkia Pogradec, Bashkia Pustec, Bashkia Kolonjë dhe Bashkia Devoll. Këta janë bashkitë përkatëse që lidhen me lojën e destinacionit tonë, një lojë që bazohet tek njohuritë gjeografike, por çdo informacion që keni lidhur me fshatrat e kësaj zone, rikujtojeni mirë. Freskoni memorien tuaj dhe sigurisht jepni alternativën e duhur sepse ky moment është shumë i rëndësishëm. Mund t'ju bëj fitues të vlerës prej 4.000 euro vetëm nëpërmjet një telefonate. Numrin e kemi të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit, mos e shtoni as një karakter shtes, as një numër shtes, as edhe një gërm shtes, vetëm ashtu siç e kemi të afishuar ne, ashtu formojeni edhe ju në celularin tuaj, por kujdes, duhet pasur kredit në celular, nuk janë të vlefshme telefonatat që bëhen nëpërmjet ofertave sepse nuk realizohen dot, por gjithashtu edhe telefonuese që telefonojnë nga abonentët ose që janë abonent Vodafone Premium nuk bëhen dot pjesë e emisionit ton. Pra, duhet të regjistrohen nga paketa Premium dhe të bëhen pjesa Atak fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate. Për sa i përket lojës së destinacionit, nga 4.000 euro do të shkojë në 4.200 euro në këto momente. Po janë dy karakteret e para të cilat ne i kemi shfaqur dhe le të bëhemi fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Por gjithashtu, duke mos harruar që destinacioni është fshat i qarkut të Korçës. Ripërsëris, fshat i qarkut të Korçës sepse është shumë e rëndësishme për të pasur një informacion dhe për të orientuar sakt. Për sa i përket makinës son, është makina Suzuki Baleno e mundsuar nga Artinel në numrin 51200 duhet të dërgoni SMS-n tuaj, por si duhet propozoni një ofertë, pra një çmim nga 1 deri në 15.000 euro. Çmimi me vlerën më të ulët dhe që është propozuar nga vetëm një person, pra ndër ofertat teke, pra ndër shifrat që janë propozuar vetëm një herë, i juaj duhet të ketë vlerën me çmimin më të ulët. Ndaj mendojeni qartë, provoni disa herë, jepni aftësinë tuaj teksa mendoni me intuit, me logjik dhe më pas bëheni fitues të një makine. Unikaliteti vlerësohet, edhe këtu gjithashtu edhe në Atak vlerësohet, sepse një hojzë është me vlerën maksimale 2.000 euro, një fshat është i vendosur në destinacion dhe vetëm një shifër, të jesh i vetëm për të fituar makinën vetëm nëpërmjet një SMS-je. Një SMS, por edhe shumë SMS. Mjafton të kesh dëshirën dhe të jesh aq i përqendruar dhe aq i fokusuar dhe aq këmbgulës sa për të bërë fitues i makinës Suzuki Baleno vetëm nëpërmjet një SMS-je, 24 orë në 7 ditë javës. Jo vetëm gjatë transmetimit ton, por 24 orë do të keni mundësi për të dërguar ofertën tuaj vetëm nëpërmjet një SMS-je për makinën në numrin 51200. Makina është Suzuki Baleno e mundsuar nga Artinel që nuk ka vetëm Suzuki në fakt, por është distributor i shumë markave të tjera që janë shumë kualitative dhe do t'i shohim lojë pas loje këtu në emisionin Atak. Destinacioni PO janë dy karakteret e para dhe vlera është 4.200 euro në këto momente, është një fshat i qarkut të Korçës, Bashkia Korç, Bashkia Pogradec, Bashkia Pustec, Bashkia Devoll dhe Bashkia Kolonjë. Janë bashkitë përkatëse, njëri prej fshatrave u bën fitues të kësaj vlere, ku PO janë dy karakteret e para të cilat ne i kemi shfaqur. Gjithashtu teksa flasim për bashkëpunëtorët tanë, nuk mund të harrojmë Style dhe Klas që kujdeset për veshjen time dhe është i vendosur në katin e dytë të qendrës Kristal, është butiku më fantastik, por së bashku me Bombshell do të gjeni veshjet më të bukura si për përditshmërinë, si për evente serioze, por edhe për evente mbrëmje, për raste të veçanta dhe sidomos për zonjat këto ditë të festave. Në Style dhe Klas do të gjeni çdo gjë që ju nevojitet dhe me çmime shumë të arsyeshme dhe me oferta për 7 marsin. Por gjithashtu kemi edhe Matias Trevull në destinacionet më të bukura që janë disa shtete dhe shumë ture përkatëse. Matias ka Austrinë, ka gjithashtu edhe Hungarinë, Bosnjë-Hercegovinën, më pas Bullgaria, Kroacia, Republika Çeke, Franca, Greqia, Gjermania, Kosova, Italia, Malizi, Republika e Serbi, Slovenia, Maqedoni, Spanjë dhe Turqia. Këto janë disa prej shteteve që janë në dispozicion të mundsuar nga Matias Trevull, por nuk janë vetëm shtetet. Janë shumë ture që përfshin shtetet, ka ture që përfshin disa shtete. Pra, duke nisur që nga Kroacia e më pas duke shkuar nga Malizi në Kroaci, në Itali, edhe shkoni më pas deri në Barcelonë. Ka shumë ture dhe të mundsuara vetëm nga Matias Trevull, që është një prej kompanive më të mira për sa i përket paketave turistike, edhe me çmime mjaft arsyeshme, por që ju këtu që jeni pjesë e Atak, jeni akoma edhe më të privilegjuar se vetëm në një telefonat bëheni fitues të një çmimi fantastik, një udhtim turistik i Matias në çift. Për sa i përket lojës së destinacionit, po janë dy karakteret e para dhe vlera prej 4.200 euro është në dispozicion, është një fshat i qarkut të Korçës me Bashkinë Korç, Bashkia Kolonjë, Bashkia Devoll, Bashkia Pogradec dhe Bashkia Pustec. Këto janë disa prej bashkive, unë mundohem të flas shpejt dhe t'jap sa më shumë informacione për të liruar akoma edhe më shumë kohë dhe për t'ju dhënë në atë kohë që kemi në dispozicion sa më shumë informacion
për të mos krijuar keqkuptime apo mos marrëveshje ose konfuzion, vetëm nëpërmjet një telefonate bëheni fitues të 4200 euro ose në njërin prej hojza me vlerën prej 2000 euro. Telefonata në këtë moment. Alo, përshëndetje. Alo. Telefonata. Kemi telefonat në linjë? Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Telefonata. Destinacionin i lutem. Destinacionin, cili është destinacioni juaj? Mendoj unë fshati Polen. Polenë. Të shohem. Fshati Polenë. Është i sakti? Nuk është Polenë. Alternativa e parë që u dha dhe që nuk duhet të përsëritet nga telefonuesit e tjerë është Polenë. Nuk është alternativa e saktë. Nuk është alternativa e duhur, ajo me vlerën prej 4200 euro në lojën tonë të destinacionit. Atëherë teksa jemi tek loja e destinacionit, teksa u dha alternativa e parë, ne kemi zbuluar dy karakteret e para, le të rrisim edhe çmimin nga 4200 euro, le ta bëjmë 4500 euro dhe më pas le të vazhdojmë me këtë çmim deri në minutat e fundit të programit që të gjithë të kenë mundësi të bëhen fitues. 4500 euro destinacioni, 300 euro të tjera bonus për lojën që bazohet tek njohuritë gjeografike, por gjithashtu edhe tek orientimi, intuita juaj, të gjitha aftësitë që lidhen me fitimtarët, edhe që ju e keni 100% potencialin për të qenë fitues vetëm nëpërmjet një telefonate, pa pasur asnjë angazhim tjetër, vetëm një telefonat. Celularët ne i kemi në duart tona në çdo moment dhe për këtë arsye një formim i numrit 09234 do t'ju bëj pjesë të studios son për të luajtur me destinacionin ose dhe me 100 hojza. Telefononi dhe bëhuni pjesë Atak. Gjithashtu mes 35 hojzave të para është i vendosur celulari smartphone i mundësuar nga Skylife Electronics, që është i vetmi distributor i Dodge Mobiles. Pra 818 29 34 janë përzgjedhur, por ende jo nuk kemi gjetur ku është i vendosur celulari smartphone. Dje ka qenë i vendosur në hojzën me numrin 5. Nëse është dhe sot, nuk e di çfarë mund të ketë ndodhur, por nga njëshi tek 35-a kemi hojzat ku kemi të vendosur celularin smartphone. Pra, kemi një bonus akoma edhe më shumë. Mes 100 hojzave nuk kemi të vendosur celularin, por mes 35 të parave, 35 të parave, mes tyre është i vendosur celulari smartphone. Disa janë përzgjedhur nga telefonuesit tanë dhe ende jo, nuk kemi pasur një fitues në ditën e sotme, por celulari është fituar mjaft, edhe mund ta tërhiqni çmimin tuaj në një prej në showroomin ose në ambientin e Skylife Electronics, që është i vendosur këtu në Tiranë në rrugën Myslimshyri. Duke mos harruar që teksa jemi tek adresat e bashkëpunëtorëve tanë, është edhe Matias Travel me agjensinë e tij të vendosur pranë stadiumit Selman Stermasi këtu në Tiranë dhe gjithashtu edhe Style dhe Class që kujdeset për veshjen time dhe është i vendosur në katin e dytë të qendrës Kristal përsëri në Tiranë, por gjithashtu është edhe butiku Bombshell i vendosur në rrugën Abdyl Frashëri. Do të vazhdojmë me telefonatat. Ja ku e kemi të vendosur destinacionin 4500 euro për po dy karakteret e para të një fshati në qarkun e Korçës, Bashkia Korçë, Bashkia Pogradec, Bashkia Pustec, Bashkia Kolonjë dhe Bashkia Devoll. Tashmë do të vazhdojmë edhe tek loja e makinës. Makina luhet në numrin 51200. Dërgohet SMS-ja, është Suzuki Baleno, parametrat janë fantastike, të mundsuar nga Artinel dhe vetëm nëpërmjet një telefonate bëheni fitues fare thjesht. Vetëm nëpërmjet një SMS-je. Çdo SMS kushton 100 lekë pa TVSH dhe mund ta dërgoni nga abonentët Vodafone, T-Mobile dhe Abcom. Këto janë tre kompanitë që bashkëpunojnë me ne si për telefonatat, ashtu edhe për SMS-t, por në të gjitha format e komunikimit ne jemi interaktiv. Komunikojmë nëpërmjet faqes Facebook-ut Atak, në Instagramin Atak, në webin atak.al, gjithashtu duke pasur të ftuar në studio, por edhe telefonatat dhe SMS-t janë format më të shpeshta të komunikimit. Jemi së bashku çdo ditë nga e hëna në çtun. Faleminderit që na keni dhënë besimin, jeni miq tan, edhe sigurisht duam t'ju shpërblim me sa më shumë çmime të mundur, por kemi të disa rregulla të cilat janë mjaft strikte dhe duhet i zbatojmë moment pas momenti. Pra çdo sekond duhet të jetë e rregullt dhe të gjithë telefonuesit të trajtohen barabart dhe le të shohim se do të bëheni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Destinacioni, po janë dy karakteret e para dhe vlera është 4500 euro në këtë moment. E kemi të paraqitur dhe në pjesën e poshtme të ekranit, duke mos harruar që është një fshat i qarkut të Korçës. Gjithashtu makina është Suzuki Baleno. E kemi të afishuar edhe në ekranin ton në touchscreen ku numri 5
51 200 është i afishuar në pjesën e poshtme të ekranit dhe mund dërgoni SMS-n tuaj 24 orë në 7 ditë javës. Kjo lojë nuk ka limite, siç ka loja e destinacionit apo 100 hojzave për shkak të kohës televizive që kemi këtu në Report TV. Loja e makinës nëpërmjet SMS-ve luhet 24 orë në 7 ditë javës. Ja ku e kemi Suzuki Baleno në numrin 51 200. Bëhuni fitues fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate ose një SMS-je në lojërat tona dhe në jo vetëm këto lojëra, por edhe shumë të tjera të cilat do të bëhen pjesë e Atak minut pas minuti. 4.500 euro PO, 2 karakteret e para dhe bëheni fitues fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate për destinacionin, për një fshat të qarkut të Korçës, ose dhe 35 hojzat e para ku kemi të vendosur celularin smartphone dhe gjithashtu edhe 100 hojzat të 100 me çmime. Pra, kemi edhe vlerën 1 euro dhe vlerën prej 5 euro, 10 euro, 20 euro, 30 euro, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 euro, 200 euro, 500 euro dhe vlera maksimale ajo prej 2000 euro e vendosur mes 100 hojzave tona. Telefononi dhe bëhuni pjesë Atak. Transparenca është maksimale dhe këtë e them me bindjen e plot sepse jemi përpara kamerave gjatë 60 minuta transmetimi. Janë lojëra konkrete, lojëra fizike, nuk ndryshojnë të 100 hojzat, mund të bëheni pjesë e studios son për ta verifikuar akoma edhe më shumë gjatë ditëve të shtuna, ose dhe gjithashtu tabela e destinacionit ku është e vendosur këtu. Këtu është i vendosur fshati, do doja ta zbuloja në këto momente nëpërmjet kësaj telefonate apo çdo telefonate tjetër. Alo, përshëndetje. Telefonata. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Përzini një prej lojrave, destinacionin, 100 hojzat ose propozoni dhe shifrën e makinës. 100 hojzat. 100 hojzat, cilën prej tyre? 13. 13. 35 hojzat e para kanë celularin smartphone, por ju përzgjidhni 13. Ja ta shohim. Atëherë, hojza me numrin 13 ka pasur vlerën prej 5 euro të vendosur. 5 euro në hojzën me numrin 13. Telefononi dhe bëhuni fitues të celularit smartphone. Ne kemi të vendosur këtu në panelin e 100 hojzave tona. Celulari smartphone është i mundësuar nga Skylife Electronics, që është i vetmi distributori Dodge Mobiles këtu në Shqipëri. Le të kemi një fokusim të celularit sepse është fantastik. Ngjyra që ne kemi sot në ditën e sotme është gold, por keni mundësi edhe për ngjyrën e zezë. Kemi pasur gjatë ditëve të kaluara, por ata celulari janë fituar më parë dhe janë tërhequr nga të gjithë telefonuesit apo edhe të ftuarit në studio, që deri më tani me sa më thon nuk kemi pasur një fitues të celularit smartphone, por sigurisht mes telefonatave, ditëve të shtuna, 11 hojzat e para është akoma edhe më e thjeshtë, por edhe dje është fituar në hojzën me numrin 5 nga një zonjë e cila përzgjodhi këtë hojzë, pasi u përzgjodhen shumë prej tyre. E tham, ishte mes 30 hojzave të para dhe ajo përzgjodhi hojzën me numrin 5 edhe këtu u bë fituese e një celulari smartphone për ta tërhequr më pas në ambientet e Skylife Electronics, që është i vetmi distributor i autorizuar i Dodge Mobiles këtu në Shqipëri. Janë të gjitha produktet elektronike origjinale, pra asgjë nuk është e falsifikuar ose siç shpesh ose rëndom gjejmë në treg. Alo, përshëndetje. Telefonata? Telefonata? 4-2 në fund. Përzgjidhni një prej lojrave, telefonata. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, nuk dëgjojeni qartë, nuk e di çfarë ka ndodhur me mikrofonin e celularit tuaj, po më përzgjidhni një prej lojrave. Dhe një herë ju lutem, se nuk ju dëgjoj. 19. Hojza me numrin 19? Nuk e kuptoj qartë fare. Mos është Podgoria. Podgoria, destinacioni, tashmë ju kuptoj se më parë nuk dëgjoja asgjë. Atëherë të shohim, Podgoria. Nuk është Podgoria.
Nuk është ky destinacioni, nuk është Pojan dhe nuk është Podgoria, dy alternativat e propozuara deri në këtë momente që u bëjnë fitues të vlerës prej 4.500 euro. Minutat nuk e di se sa kanë shkuar, por kanë kaluar mjaftueshëm edhe nuk e di se sa kanë mbetur të tjera për të bërë fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Atëherë, ora shënon 17:34 minuta, kështu që keni mundësi 39 minuta, më falni. Keni mundësi përsëri edhe për minutat e tjera për të vazhduar dhe për të përzgjedhur një prej hojzave tona, për të propozuar destinacionin ose dhe për të luajtur me makinën. Por luani një herë me destinacionin dhe 100 hojza dhe më pas në orën 18 kur ne kemi mbaruar transmetimin ton, dërgoni SMS-t me ofertat tuaja nga 1 deri në 15.000 euro në numrin 51200 që nëpërmjet një SMS-je mund të bëheni fitues e një makine fantastike të mundsuar nga Artinel që është e modelit Suzuki Baleno. Telefononi dhe bëhuni pjesë e lojës sonë vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit, por gjithashtu ku çdo minutë kushton 60 lekë pa TVSH. E kemi vendosur qëllimisht. Kemi qenë ne që kemi insistuar për të mos pasur atë rregullin e zakonshëm. 100 lekë pa TVSH. Donim që t'u jepnim të gjithëve mundësi për t'u bërë fitues. Pra, jo vlera prej 100 lekë pa TVSH, nuk donim diçka të tillë, por një vlerë akoma edhe më interesante. 60 lekë pa TVSH për të pasur të gjithë mundësi, të gjitha moshat, të gjitha klasat, të gjitha shtresat për të bërë pjesë Atak dhe për të fituar çmime fantastike. Destinacioni ka vlerën prej 4.500 euro, vlera maksimale tek 100 hojzat tona ka vlerën prej 2.000 euro, apo edhe celulari smartphone është i vendosur mes 35 hojzave të para. Sigurisht makinat është një kohë akoma edhe më gjatë për të fituar, por shumë shpejt do të kemi edhe makinën tjetër që do të luhet nëpërmjet telefonatave, do të jetë një lojë ditore dhe siç është paneli i destinacionit, do të kemi një panel edhe për makinën. Telefononi për të bërë pjesë Atak dhe të fitoni këto çmime fantastike vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi afishuar në pjesën e poshtme të ekranit, por gjithashtu na ndiqni edhe në faqen e Facebookut dhe të Instagramit, të cilat ju njoftojnë për të gjitha informacionet e nevojshme që lidhen me emisionin ton, për transmetimin, për rastet që mos të na ndodh, por mund të kemi anullim të transmetimit për ngjarjet që ndodhin në Shqipëri dhe gjithashtu keni mundësi të na dërgoni edhe mesazhe për të bërë pjesë e studios sonë në një prej faqe e Facebookut ose të Instagramit, ose të na propozoni sugjerimet tuaja, kërkesat për ndihmë se si mund të lidheni me Atak. Ne do të jemi krah jush për t'ju dhënë çdo informacion, edhe pse ndoshta mund të vonoj pak përgjigja. Kjo ndodh sepse ka shumë tekst shkrues, pra të mesazheve në Facebook ose në Instagram, por ne do të jemi të gatshëm për t'ju kthyer përgjigje në çdo moment, vetëm jo në rastet kur pretendoni që keni fituar duke dërguar SMS në Facebook. Absolutisht, sepse loja e destinacionit, 100 hojzave apo e makinës luhet vetëm nëpërmjet telefonatave në numrin e posaçëm 0900 2341 ose dhe gjithashtu nëpërmjet SMS-ve për të fituar makinën në numrin 51200. Telefononi dhe bëhuni pjesë Atak, le të jemi së bashku edhe për minutat e tjera në vazhdim për të pasur një fitues. Pra vlera 100 euro, 200 euro, 500 euro ose 2000 euro në 100 hojzat tona është një shifër fantastike për të fituar vetëm nëpërmjet një telefonate nga shtëpitë tuaja pa asnjë mundim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Telefonata. Përshëndetje, jemi në Atak. Fare. Me cilën prej... Me destinacionin. Po, cili është destinacioni që propozone? Po, Cilja... Alo. Po, ju dëgjoj, po më thoni. Porodina. Porodina. Okej, tash po e dëgjova, le të shohim. Duhet jemi të qartë në gjitha alternativat që propozohen për të pasur më pas një fitues. Nuk është Porodina, nuk është kjo alternativa e duhur, alternativa e saktë që lidhet me lojën e destinacionit, ku po janë dy karakteret e para dhe mund të bëheni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Porodini jo, po janë jo, nuk janë alternativa të duhura. Alternativat propozuara më parë është propozuar dhe një alternativë tjetër, të cilat do t'ju bëjnë fitues të vlerës prej 4.500 euro. Është një tjetër alternativë. Edhe përsëris është fshat i qarkut të Korçës, pra Bashkia Korç, Bashkia Pogradec, Bashkia Pustec, Bashkia Devoll dhe Bashkia Kolonjë. Këto janë bashkitë përkatëse, edhe njëri prej këtyre fshatrave që nuk janë këta të propozuari deri më tani, ju bën fitues të vlerës prej 4.500 euro, më shumë se sa 10 paga mesatare. Është fantastike dhe mund të luhet vetëm në destinacion me një telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Telefonata. Telefonata. Telefonata.
Atëherë, telefonata. Telefonata se s'po kuptojmë. Alo? Është larguar. Le të kemi sa më shpejt një telefonat tjetër për të bërë fitues vetëm nëpërmjet një telefonate, fitues të vlerës prej 4.500 euro, ose një prej 100 hojzave tona, ku mes 35 të parave është i vendosur celulari smartphone. Sigurisht mes 100-ave është i vendosur vlera 100 euro, 200 euro, 500 euro, apo edhe 1.000 apo edhe vlera 2.000 euro, që është vlera maksimale tek loja e Atak. Një lojë që janë 100 hojza, 100% transparencë, 100% konkrete, 100%. Të gjitha hojzat janë fizike. Po të bëheni pjesë e studios son, do të shihni që secila prej hojzave ka një çmim pas edhe e zbulojmë së bashku nëpërmjet kamerave, sepse çfarë vendoset pas secilës prej tyre. Përpara kamerave 60 minuta pa asnjë ndërprerje, ne qëndrojmë në transmetim dhe shpresojmë të kemi një fitues në këto momente vetëm nëpërmjet një telefonate. 34, 29 dhe 18 dhe 13 dhe 8 janë përzgjedhur më parë, por le të shohim nëse do të kemi fitues të tjerë, fitues të vlerës prej 100 euro, 200 euro, 500 euro, apo edhe 2.000 euro ose 4.500 euro për një fshat të qarkut të Korçës. Eri përsëris është fshati i qarkut të Korçës, si u bën fitues me PO, dy karakteret e para që ne i kemi paraqitur dhe në pjesën e poshtme të ekranit, edhe mund të propozoni alternativën tuaj duke mos propozuar ato që janë thënë më parë. Më pas kemi edhe udhëtime turistike mes 100 hojzave tona, mundsuar nga Matias Travel, janë udhëtime turistike fantastike, destinacionet më të bukura, çmime mjaft interesante të vendosura mes 100 hojzave tona, janë udhëtime në çift, janë fituar 15 udhëtime deri më tani, por ende jo. Le të fitojmë një të 16, të 17, të 18 brenda një dite. Mund të fitojnë. Të gjitha hojzat janë vendosur aty mes 100 hojzave tona dhe gjithashtu kemi edhe lojën e makinës, që luhet nëpërmjet një SMS-je në numrin 51200, ku çdo SMS kushton 100 lekë pa TVSH. SMS-t janë pak më ndryshe, luhen 24 orë në 7 ditë javës. Nuk kanë limitim kohe, siç është loja e destinacionit apo e 100 hojzave tona për shkak të kohës televizive në dispozicion që kemi në Atak Show, por luhen 24 orë në 7 ditë javës. Është akoma edhe më e thjeshtë. Propozoni ofertën tuaj, pra një çmim nga 1 deri në 15.000 euro të vlerës së makinës, dhe çmimi ose fitues do të bëhet ai që ka propozuar ofertën ose çmimin më të ulët dhe të jetë i vetëm, askush tjetër të mos e ketë propozuar. Është një formulë e thjeshtë. Do të propozohen shumë shifra, disa prej tyre mund të propozohen më shumë se nga një person, dhe ndër ofertat teke të vetme të propozuara, ajo që ka vlerën më të ulët, çmimin më të ulët bëhet fituese e makinës Suzuki Baleno e mundsuar nga Artinel, që nuk distribuon vetëm Suzukin si markë të makinave, por edhe shumë markat e tjera fantastike, të cilat do t'i zbulojmë ditë pas dite. Telefononi për të bërë pjesë e Atak, numrin e kemi të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit, nuk ka nevojë të shtoni asnjë prefiks shtesë, asnjë numër shtesë, asnjë karakter shtesë. Le të shohim telefonata këto momente. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Me hojza desha. Me hojzat, cilën prej tyre? Numri 20. 20. Të shohim nëse hojza me numrin 20 ja. Hojza me numrin 20 ka pasur vlerën prej 1 euro të vendosur në panelin e 100 hojzave tona. Ritelefononi përsëri dhe ribëhuni pjesë e Atak. Jo 1 euro, fitoni një çmim akoma edhe më të madh. 100 euro, 200 euro, 500 euro janë vendosur aty. 35 hojzat e para kanë vendosur celularin smartphone. Ku janë të vendosura? Alo, përshëndetje. Telefonata? Telefonata? 11 janë dy shifrat e fundit. 12, më falni, 12, 1, 2, dy shifrat e fundit. Alo, përshëndetje. Nuk kemi një përgjigje? Alo? Është larguar, nuk e di çfarë ka ndodhur me telefonatën. Është larguar kjo telefonatë, e cila mund të bëhesh e fituese e vlerës prej 4.500 euro, sepse destinacionin ja ku e kemi, po janë dy karakteret e para, ose dhe një prej 100 hojzave tona, ku vlera prej 100 euro, 200 euro, 500 euro apo 2.000 euro janë të vendosur aty, por në 35 të parat është i vendosur celulari smartphone. Mos harroni të dërgoni edhe ofertën tuaj në numrin 51200 51200. Është numri ku mund dërgoni ofertën tuaj nga 1 deri në 15.000 euro. Propozoni një çmim që duhet të jetë
jetë që duhet variojë mes këtyre vlerave, por që duhet jetë i plot. Pra, shifra 1 euro, 2 euro, 3 euro, 5 euro, 125 euro. Pra, numrat të plot dhe që të bëheni fitues duhet të jeni me çmimin më të ulët dhe i vetëm. Pra, unikaliteti vlerësohet edhe ju, duke qenë i vetëm vlerësoheni dhe fitoni një makinë Suzuki Baleno. Pra, vlerësimi është shumë i madh vetëm nëpërmjet një SMS-je ose më thon autorit, jo vetëm një SMS, kanë të drejtën të dërgojnë sa shumë SMS të dëshirojnë. Sa më shumë të dëshironi, aq më shumë dërgoni, aq më shumë keni mundësi për të bërë fitues të lojës së makinës Suzuki Baleno është modeli në numrin 51200 dhe kur çdo SMS kushton 100 lekë pa TVSH. Gjithashtu duhet kujtoni që duhet të dërgoni SMS-t tuaja ose të telefononi nga Vodafone, T-Mobile dhe Upcom. E përsëris për ditë, disa herë brenda një puntate, por përsëri kemi pyetës ose kemi lojtarë në emisionin ton në faqen e Facebookut, të cilët thonë me çfarë numri duhet të telefonoj sepse telefonova me një abonent tjetër, por nuk u bëra dot pjesë. Në këtë moment e telefonata, alo, përshëndetje. Alo. Telefonata. Telefonata. Po pse më lini në pritje? Alo. Është larguar. Është larguar? Është larguar. Nuk e dim çfarë po ndodh, telefonata nuk përgjigjet as në këto momente. Vlera është 4500 euro për lojën e destinacionit, për po 2 karakteret e para, po edhe gjithashtu edhe vlerën prej 2000 euro të vendosur në një prej 100 hojzave tona. Loja e destinacionit bazohet tek njohuri gjeografike, por që sot përfshin vetëm qarkun e Korçës. Alo, përshëndetje. Alo. Të lutem mos më lëp në pritje. Alo. Telefonata. As në këto momente. Atëherë është ora e 50 minuta. Kemi bërë disa tentativa për telefonatat, por ende jo, nuk kemi pasur një telefonat në studio për t'ju bërë fitues të vlerës prej 4500 euro, apo edhe vlerës prej 2000 euro vlera maksimale ose një celular smartphone. 35 hojzat e para janë aty, por njëra prej tyre është me celularin smartphone. Shumë janë përzgjedhur, ende jo nuk kemi zbuluar cila është ajo me këtë vlerë. Telefononi dhe bëhuni pjesë Atak vetëm nëpërmjet një telefonate dhe fitoni çmimin tuaj, që mund të jetë një celular smartphone, mund të jetë një udhtim turistik në çift i mundsuar nga Matias Travel, apo edhe vlerat prej 1 euro, 5 euro, 10 euro, 20 euro, 50 euro, 30, 40, 70, 60, 80, 90, 100 euro, 200 euro e më pas 500 apo edhe 2000 euro. Telefononi për të bërë pjesë e Atak dhe fitoni këtë çmime fantastike. Loja e destinacionit po ka 2 karakteret e para dhe vlera është 4500 euro. Ja ku e kemi këtu, le të kemi një fokusim të lojës së destinacionit edhe le të bëhemi fitues fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate. Unë kam këtu pranë meje, qëndroj këtu edhe sigurisht dëshiroj shumë që të kemi një fitues. Fitues të vlerës 4500 euro nuk është një vlerë e vogël edhe në çdo ditë që është e disponueshme. Për të fituar është, do të thoja në gjuhën e përditshme, është gjynat mos fitohet. 4500 euro për këtë lojë, një lojë që bazohet vetëm tek njohuri gjeografike, tek fshatrat e Shqipërisë. E kemi nisur me destinacione të tjera, pra që përfshinin edhe kryeqytetet e botës, shtetet e botës, por jo. Donim vetëm fshatra shqiptar, që të gjithë moshat, të gjithë zonat e Shqipërisë t'i njihnin, edhe më pas le dërgonin ofertën e tyre, le dërgonin propozimin e tyre për të bërë kështu fitues të vlerës prej 4000 euro. Telefononi për të bërë pjesë Atak dhe për të fituar këtë çmime fantastike. Destinacioni është këtu pranë meje, nuk ka mundësi tashmë se është pak i rënd, nuk lëviz nga vendi për ta ngritur edhe për t'ju treguar, po janë 2 karakteret e para të kësaj loje që bazohet tek njohuri gjeografike që lidhet me qarkun e Korçës, Bashkia Korçë, Bashkia Pogradec, Bashkia Pustec, Bashkia Devoll dhe Bashkia Kolonj. Këto janë disa prej informacioneve që lidhen me destinacionin. Në fakt, informacioni më i rëndësishëm ne kemi të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit dhe është çmimi 4500 euro që nuk është pak dhe fitohet nga ju vetëm nëpërmjet një telefonate. Kemi gjithashtu celularin smartphone, sot nuk është gjendur, nuk është fituar, është i vendosur mes 35 hojzave të para, por me që jemi në këto momente, unë do të them diçka tjetër. Nga hojza me numrin 10 deri tek 35-a është celulari smartphone, pra 10 të parat ikin. Nga 10-a tek 35-a bëheni fitues të celularit smartphone. Jepni alternativën tuaj në këto momente sepse e kemi ulur akoma edhe më shumë numrin e hojzave në dispozicion për të pasur një fitues. 10 në 35. Nga 10-a tek 35-a është i vendosur celulari smartphone. Le të kemi një fitues në këto momente dhe le të fitojmë këto çmime fantastike vetëm nëpërmjet telefonate në numrin që e kemi të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit. Gjithashtu kemi
edhe 100 hojza tona të 100 me çmime. Vlera për 100 euro, 200 euro, 500 euro apo edhe 2000 euro janë të vendosura këtu në panelin e 100 hojzave tona. Alo, përshëndetje. Alo? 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 Telefonata nuk dëgjoj. Me destinacionin Porodin. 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 Të shohim. Le ta zbulojmë së bashku. Le ta zbulojmë nëse kjo është alternativa e saktë, sepse me shumë mundim derisa arritëm në këtë telefonat, do ta zbulojmë. Është Popinov. Popinov është destinacioni që ju bën fitues të vlerës 4500 euro dhe do të vazhdojmë me hojzat tona. Ju lutem të mi thoni qartë që mos kemi asnjë keq kuptim. 15-a, këtu ka qenë i vendosur celulari smartphone, 15-a që ka pasur celularin smartphone, 26-a më pas që ka pasur vlerën prej 500 euro, 56-a ka pasur vlerën prej 2000 euro dhe gjithashtu 75-a ka pasur vlerën prej 200 euro. Këto kanë qenë hojzat me vlerat maksimale, do të rishihemi përsëri nesër në orën 17 e më pas të shtunën në orën 16:35. Mos u largoni nga Atak dhe fitoni çmime fantastike. Mirupafshim. Në jetën tuaj të përditshme